Një ditë prej ditësh vjen Muhamedi alejhi selam, e dini që ka bërë shaka me sahabët, me shokët e vet. Me Hazreti Bilalin. Çfarë bën? I vjen mbas shpine dhe ja mbyllën sytë. Muhamedi alejhi selam. Pejgamberi i Allahut. Keni parasysh se te ne është praktikuar më parë kur nuk kish Facebook, siç tash. S'e ni bëjmë. Edhe vjen ja mbyllën sytë Hazreti Bilalit. Keni parasysh atij që është mbyllur sytë, duhet ta prekë. Ke dora ta shoh kush është. I thot kush është? I thot Gjej. I thot Bilali mos je Ebu Bekri. I thot mos je Omeri. Ja. Mos je Othmani. Ja. Mos je Aliu. Ja. Edhe e hek duart Muhamedi alejhi selam prej syrit, o Bilal, pa nuk ma diktove zërin kush jam unë? E dini çfarë i thot Bilali radiallahu anhu? Ja Resulallah, thot, ta diktova zërin, por dojsha hala të m'i mbash duart te sytë e mi. Ta diktova zërin shumë. Kisha qejf të mbash përsërish ende. Qysh, kur m'i vure duart në sy, e disha që je ti, por nuk dojsha t'i hekësh duart prej syve të mi. Të më prek Resulullah.